Kështu duket Prishtina e stolisur për festat e fundvitit. Por qytetarët mund të shijojnë këto pamje vetëm deri në orën 19, kur fillon koha e ndalimit televizjes deri në orën 5 të mëngjesit, për shkak të masave kufizuese për parandalimin e përhapjes e infektimeve nga koronavirusi. Gjatë 24 orëve të fundit, sipas të dhënave të Institutit të Shëndetësisë Publike, janë testuar 1327 persona, prej të cilve 329 janë konfirmuar të prekur nga COVID-19, ndërsa 5 persona kanë humbur jetën nga pasojat e kësaj sëmundjeje. Ndonse dita e sot me shënon rënje të numrit të prekurve, që është edhe pasqyrimi i numrit më të pak të testimeve gjatë fundjavës, autoritetet thënë se po shqyrtohen skenar të ndryshëm për masat e mundshme shtesë për gjatë festave të fundvitit, kur ka lëvizje më të madhe të qytetarëve për fshirë dhe vizitat nga diaspora. Situata me COVID-19 i ka detyruar institucionet të vendosin për ndërprerjen e gjysmë vjetorit të parë në shkollat e Kosovës me 18 vjetor, një javë më herët se zakonisht. Të dhënat tregojnë se nga rreth 11.000 arsimtar që janë testuar, 15% e tyre janë konfirmuar të prekur nga koronavirusi, ndërsa të prekur u konfirmuan edhe 17% e rreth 7.000 nxënësve të testuar. Numri i përgjithshëm i të infektuarve të regjistruar në Kosovë që nga përhapja e pandemisë në mars të këtij viti ka shkuar në 46.909, prej të cilve 1.203 kanë humbur jetën, derisa 34.155 janë shpallur të shëruar. Aktualisht raste aktive janë 11.551 veta, një pjesë të cilve po kërkon shërim në spitalet tashmë edhe ashtu të ngarkuara të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.